Për të tjera informacione mund të klikoni tek shqiptaria.com në çdo kohë. Ndërkaq në këtë momente do ta zhvendosim vëmendjen nga Tirana në Kosovë, aty ku duket se po të mos ishte reforma zgjedhore, do të kishte një zhvillim shumë të rëndësishëm, siç është pikërisht edhe vendimi i gjykatës kushtetuese që i dha të drejtë presidentit të Republikës Hashim Thaçi për mandatimin e qeverisë Abdullah Hotit nga rrallët e lidhjes demokratike të Kosovës, duke rrëzuar Albin Kurti dhe në një farë mënyrë sloganin e tij erdhi dita. Kam kënaqësinë që të kem në studio një njohës të mirë të çështjeve ndërkombëtare. Me mua në studio është profesori akademik i asociuar zoti Lisen Bashkurti. Profesor Bashkurti, faleminderit, kënaqësi gjithmonë të ndajmë studion së bashku. Faleminderit për ftesën. Do doja ta nisim pikërisht tek erdhi dita e Albin Kurti, që duket se erdhi dita për tu rrëzuar. Ishte i pritshëm ky vendimi i gjykatës kushtetuese dhe çfarë sjell në Kosovën, e cila mes pandemisë dhe politikës duket se nuk po gjen qetësi. Vendimi i gjykatës kushtetuese të Kosovës ka qenë relativisht dilematik gjatë tërë kësaj periudhe, nga rënia e qeverisë Kurti dhe kalimi i saj në qeveri në detyrë, ka qenë karakterizuar nga pro dhe kundra opinione të ndryshme. Madje konstitucionalistë shumë të njohur të Kosovës që kanë drejtuar madje gjykatën kushtetuese, si profesor emra njohur pra që janë marrë me çështjet. Një nga profesorët e njohur të saj, Riza Asmaka, dhe shumë profesorë të tjerë kanë dhënë mendime, opinione përgjithsisht kontroverse lidhur me të. Disa kanë qenë pro, disa kanë qenë kundra, çështja ka qenë e interpretuar shpeshherë në mënyrë juridike, nganjëherë në mënyrë politike, kështu që deri në momentet e fundit ka qenë e paqartë cili do të ishte vendimi. Ajo që u qartësua dhe që është e rëndësishme është se vendimi i gjykatës kushtetuese nuk mund të komentohet tashmë, ajo është institucioni më i lartë që mbron kushtetueshmërinë në Kosovë. Por pasojat dhe konsekuencat që ka duket se që nga mënyra se si e shprit vendimi. Për shembull, ka qëndrime kontroverse që vijnë nga qarqet akademike, mediatike, politiko-diplomatike në Kosovë, në Shqipëri, në media ndërkombëtare, të cilët e konsiderojnë vendimin si një vendim politikisht i motivuar, kryesisht nga ndikimet, influencat e presidentit Thaçi dhe rrjeteve të tij politike. Ka të tjerë që konsiderojnë si një vendim të arsyeshëm dhe të pastër juridik. Por, gjithsesi, pritja kontroverse do të thotë që nuk do të ketë një periudhë të qetë pas këtij vendimi. E qartë. Profesor, është shumë e rëndësishme të kuptojmë se çfarë do të ndodhë më pas, ku duket se ky vendim i gjykatës kushtetuese do të bashkojë në një llogor ata që janë sharë dhe akuzuar shumë në Kosovë, për shembull siç është ish kryeministri Ramush Haradinaj, që do të jetë një nga partitë e koalicionit, dhe presidenti aktual Hashim Thaçi, që me gjas për një mandat tjetër do t'i duhet një vot nga ky koalicion, pra të cilin e mandatoi, mes të cilëve është edhe zoti Ramush Haradinaj. Për shembull, çfarë do të sillte në politikën shqiptare jetëgjatësia e mandatit të Thaçit me votën e Haradinaj? Kjo ngelet për të pa. Një nga arsyet e kësaj krize është edhe pikërisht debati lidhur me mandatin e dytë të presidentit Thaçi, i cili ka qenë interpretuar në mënyra shumë kontradiktore nga partitë në qeveri, të cilat erdhën krijuan koalicionin me idenë se do të rrëzojnë Thaçin madje para mandatit të tij, ndërkohë që loja politike dhe zhvillimet e fundit tregon që pozitat e tij nuk janë aq të dobta sa të mund të rrëzoheshin nga një majorancë në kufit të saj kritik, 51%, 52% të parlamentit. Por unë mendoj se ajo që është më shqetësuese për këtë fazë është se duket që Kosova po hyn në një cikël politik krize të re. Dhe pra, kjo duket se u zgjidh nis konflikti tjetër, ndoshta më i madh se krizë politike e re, sepse partia më e madhe që është Vetëvendosja, që ka një peshë shumë madhe tashmë në rolin e opozitës në parlament, duket që do ta pres me veprime dhe aksion politik kundërshtues të fortë. Dhe gjithashtu ngelet për të pa dhe sa fragil do të jetë ky lloj koalicioni, sepse sfida kryesore e këtij koalicioni do të jetë hapja e negociatave dhe përmbyllja e një marrëveshje gjithëpërfshirëse për normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi. Me sa duket, klima politike do të jetë tensionuar, do të thellohet kontradiktat politike, do të polarizohet më tej ajo, çka do të thotë se në dy aspekte nuk është pozitiv për procesin e negociatave. Nuk ka një klimë të qetë që do të kërkonte procesin e negociatave dhe nuk ka një frym konsensuale, një bazë të gjerë, e cila do të siguronte një marrëveshje të gjerë dhe të mbështetur politikisht. Profesor, shikon dorë ndërkombëtare pas këtij vendimi të gjykatës kushtetuese dhe bëri mirë Albin Kurti që i doli kundër atyre që në vitin 1999 çliruan Kosovën nga kthetrat serbe? Në një prej analizave që kanë bërë pikërisht asaj periudhe midis 6 tetorit dhe marrjes mandatit të qeverisë Kurti në parlament, gati me 3 muaj diferencë, 4 muaj diferencë. Kam theksuar faktin që
qeveria Kurti lypet ishte pak më vetë përmbajtur në vendimet e saj, në aksionin e saj të drejtë për drejtë. Pra, mos e merrte aq seriozisht emrin që ka. Dhe së dyti lypet ishte shumë më diplomatike. Po. Përgjithsisht vetëvendosja, por edhe qeveria Kurti, edhe zoti Kurti vetë nuk ka patur një aksion diplomatik shumë aktiv. Gjë që është shumë e rëndësishme, sepse Kosova është një projekt transatlantik, që nga fillimi, pavarësia saj, konsolidimi i shtetit, njëja ndërkombëtare, mbështetja ndërkombëtare, garancia për sigurinë, janë të gjitha projekte euro-atlantik dhe vendimet e rëndësishme që kanë të bëjnë me marrëdhëniet ndërkombëtare të Kosovës është gjithnjë nevojshme që të merren në konsultim permanent me faktorin euro-atlantik. Gjë që vetëvendosja ka pas përgjithsisht të mangët aksionin diplomatik, duke krijuar kështu një lloj vakumi, një lloj hapësire që faktor dhe aktor të tjerë të hynin në këtë vakum diplomatik të saj, duke krijuar situata të paparashikueshme për vendin. Mendoj gjithashtu që i ngarkuari nga presidenti Trump, ambasadori Grenell për ndërmjetësimin midis Kosovës dhe Serbisë, hyri në mënyrë shumë të vrrullshme, mund të thuhet edhe në mënyrë pak radikale. Përgjithsisht në historinë, në praktikën diplomatike, mediatorët janë pajtues. Nuk janë nxitës të konfliktualitetit. Krijojnë përpiqen të krijojnë një frymë konsensuale politike dhe jo ta polarizojnë atë. E vërteta është që Grenell hyri spakut në opinionin politik, mediatik, diplomatik, jo vetëm Kosovë, por në Shqipëri edhe në nivel ndërkombëtar si një mediator jo pajtues, një mediator përgjithsisht radikal, duke krijuar edhe politika polarizuese. Është shumë e rëndësishme për të ndalur këtu. Mund se shpeshherë ngatrojmë me emra të përvetshëm në mënyrë se si e bëjnë diplomacitë të huaj qoftë në Kosovë po edhe në Shqipëri. Ju mendoni që një njeri i cili përfaqëson Amerikën ka forcë të veprojë sipas mënyrës së tij të radikalizëm apo përfaqëson qëndrimin e vetë Shteteve të Bashkuara të Amerikës? E para, Grenell hyri si një person me shumë grada ushtarake të forta. Ishte drejtuesi i 17 agjensive inteligjente në Shtetet Bashkuara të Amerikës, një nga figurat kryesore për shërbimet inteligjente amerikane. Ishte ambasador në Republikën Federale Gjermane, një nga 4-5 fuqitë më të mëdha në botën e sotme, dhe funksioni i tretë ishte funksioni i mediatorit midis Kosovës së Serbisë. Pra hyri me një pushtet të shumë fisht. Prapa ati qëndronte një peshë madhe e institucioneve dhe agjensive dhe diplomacisë Shtetet Bashkuara të Amerikës. Natyrisht që ndikojnë edhe karakteristikat individuale të mediatorit. Nuk mund përjashtohet edhe karakteristikat individuale në çdo rast. Ne kemi mësuar për shembull Marti Ahtisarin që negocioi periudhën 2005-2008, pa ishte një negociator shumë i matur, shumë i ekuilibruar, shumë i balancuar, jo me frymë imponuese, por hyri me frymë pajtuese midis palëve, nuk hyri me frymë konfliktoze, po me frymë konsensuale edhe në politikë, gjë që e lehtëson procesin e negociatave. Ndërsa karakteristikat individuale të ambasadorit Grenell dhe përvoja e tij relativisht e pak në këtë fushë, mendoj se ndikoi për ta përkeqësuar më tej klimën politike në Kosovë dhe për ta polarizuar atë. Profesor, me Isa Mustafën në hije dhe me Abdullah Hotin, i cili tani më do të jetë kryeministër, me Ramush Haradinaj dhe me Fatmir Limajn, ideja për shkëmbim territorësh midis Kosovës dhe Serbisë, vdes apo lind këtu? Ajo është një paketë ende e paqartë se sa është formalizuar, por tashmë opinioni publik ndërkombëtar, media, politika, diplomacia botërore tashmë kanë marrë si fakt të kryer që negociatat kanë filluar, që nga 2016 kanë realizuar një draft që publikisht është paraqitur si shkëmbim territorësh, po faktikisht është coptimi i Kosovës. Kjo si projekt duket që është bllokuar për faktin e ndërhyrjes të fortë të diplomacisë europiane në mënyrë të veçantë të Gjermanisë, Francës, po dhe Britanisë, të shumë shteteve rreth të cilët e ndjejnë rrezikun dhe pasojat që sjell hapja e kufive dhe shkëmbimi i tyre, lëvizja e tyre në Ballkan. Por ajo nëse është bllokuar si paketë, si ide nuk ka vdekur. Është e gabuar të konsiderohet që ideja ka vdekur, sepse si ideja ajo ka lindur në Beograd, jo ide e re, është një ide shumë e vjetër e politikës serbe që nga načrtanja Ilija Garashaninit, Vasa Čubrilovićit, Ivo Andrićit, Aleksandar Ranković, është
traktati Manu i Akademisë Shkencave të Arteve në 86, në traktati tjetër i pa publikuar i Akademisë Shkencave të Arteve të 89, politikat e Miloševićit, ngelet në ato linja që t'i bashkojnë të gjithë serbët brenda kufive etnik dhe në ato vende që nuk e realizon këtë përmes asociacioneve dhe formave tjera siç është Republika Srpska e Bosnjës t'i dobësoj ato vende dhe t'i marrë në varësi të influencës së Beogradit. Ka mbështetje nga politikanë të rëndësishëm në Kosovë apo edhe në Shqipëri kjo ide për shkëmbim territorësh sipas jush? Rëndësishme është në plan gjeopolitik kjo mbështetet fort nga Rusia, sepse gjeopolitika e re ruse është një reaktivizim i madh i gjeopolitikës tradicionale. Kjo duket në Gjeorgji, aksioni rus Gjeorgji dhe në Ukrainë dhe aneksimi i Krimes. Tashma ka fakte evidente që gjeopolitika ruse nuk është më thjesht Kremlin, por është ndruar në aksion politik ndërkombëtar. Aktori më aktiv rus në Ballkan është Serbia. Dhe aksi Moskë-Beograd e mban gjallë një ide të tillë, sepse është një gjeopolitik shumë e ngjashme midis palëve. Kjo natyrisht pa aktor lokal nuk mund të merrte jetë si projekt. Dhe sipas të gjitha informacioneve që vinë madje edhe nga burimet vetë nga Serbia, nga akademik, nga studius, nga shoqëri civile, fondacione me peshë, me embër, duket që një ide e tillë është mbështetur është propozuar nga Beogradi, është mbështetur nga Hashim Thaçi, presidenti i Kosovës, dhe mjerisht është mbështetur edhe nga kryeministri i Shqipërisë Rama, i cili është përfshirë në një lloj negociate informale, prapa skenave nën tavolinë lidhur me formalizimin e kësaj marrëveshje. Ndërkohë, për të ndalur pak tek ajo se çfarë do të ndodhë me Albin Kurtin. Ju tha që lëvizja vetëvendosje është ndoshta forca më e madhe tani më në Kosovë dhe jo ndoshta, por ka më shumë vota të paktë nga zgjedhjet e fundit. Shikon Vjosa Osmanin që do të bashkohet në këtë opozitë ose do të ketë zgjedhje të reja, pra çfarë do të ndodhë në këtë konflikt dhe në këtë krizë të re politike që e cekëm në nisje të këtij bashkëbisedimi? Është të vështirë të parashikojmë se çfarë do ndodhë spakut në një afat shkurtër dhe afat mesme, po dihet që Kosova tashmë ka hyrë një krizë tjetër politike. Klima politike do të jetë e përkeqësuar, në një kohë që kishte nevojë për një klimë shumë paqëtore, do të polarizohet akoma më tej në një kohë që kishte nevojë për konsensus. Do të ketë një opozitë shumë radikale, se vetëvendosja është provuar që është shumë e fuqishme në opozitë, ka aksion politik të fortë në parlament, do ketë edhe aksion qytetar të fortë. Tashmë është rritur shumë reputacioni për vetëvendosjen dhe kjo do të thotë që procesi i negociatave nuk do të shkojë si një proces gjithëpërfshirës, po si një proces përjashtues. Nuk do shkojë me një mbështetje politike konsensuale, po do të jetë një polarizim i mëtejshëm. Çka do të thotë që edhe mediatori i dërguar nga presidenti Trump, Grenell, nuk do të ketë një frymë paqëtuese dhe mbështetëse të gjithanshme. Mendoj se ka filluar me një perceptim jo gjithashtu të suksesshëm misioni i tij. Ndërkohë që proceset mund të shkojnë sërish ende një periudhë pacaktuar drejt zgjedhjeve të tjera, të cilat sërish do vështësojnë procesin e negociatave dhe definimin e marrëveshjes me Serbinë. Ndërkohë, për të ndalur pak tek zoti Haradinaj, i cili duket se përveç faktit pra që në një farë mënyrë nëse koalicioni qeverisës është dakord që Hashim Thaçi të vazhdojë mandatin, duhet t'i jap votën e tij. Një tjetër gjë e rëndësishme është edhe taksa. Albin Kurti nuk pranoi ta hiqte, ndërkohë është vetë Ramush Haradinaj, i cili ishte betuar që nuk do të kishte taksë ose nuk do të hiqej sa ishte ai kryeministër. Megjithëse ky koalicion edhe me ndërhyrjen e Amerikës do detyrohet që këtë reciprocitetin e famshëm ta zbuzë dhe të mundohet që të reagojë marrëdhëniet. Për figurën politike të Ramush Haradinajt, kjo është një hap pas apo mund të merret pozitive në kuadër të ruajtjes së stabilitetit të vendit? Unë kam njeh me vëmendje edhe qëndrimin e AK-s dhe zotit Haradinaj, mendoj se ka qenë relativisht kontrovers si qëndrim. Ato qëndrime të cilat i kam shtetë shumë kur ka qenë në qeveri, i ka bërë shumë evazive dhe ambige në kohën që kaloi në opozit. Tani që sërish po futet në pjesën e koalicionit qeveritar, ka rimarrë sërish disa tezat e tij, por natyrisht shumë vendime politike që ka marrë në kohën që ishte qeveri nuk mund të rikthehen më. Prandaj do të jetë shumë e vështirë edhe për te qëndrimi në këtë koalicion, po unë shpresoj dhe kjo shpresë është e bazuar në një lloj përvoje në vështrimin dhe analizën politike të Kosovës dhe faktorëve politikë, se AK-ja me Ramush Haradinajin, por edhe Lidhja Demokratike e Kosovës me një politikë relativisht të konsoliduar, besoj se nuk do të shkojnë drejt cedimit territorial të Kosovës në marrëveshje tashme me Serbinë. Sepse do të binte e gjithë doktrina e tyre politike, e gjithë fundamenti mbi të cilin karrierat dhe bazat mbi cilën kanë vendosur politikën e tyre. Sot çështja e territorit të Kosovës ka jo vetëm anën territoriale, por ka edhe simbolike në vetë. Harta e Kosovës është flamur. Nuk është vendosur rastësisht flamur.
vendosja flamur është një element shumë i rëndësishëm i simbolikës që ka shtetit i Kosovës, ku tërësia territoriale, integriteti territorial kanë qenë nga elementet themelor të formimit të ekzistencës, njohjes dhe stabilitetit të shtetit Kosovës. Në qoftë se do të bëjmë një krahasim për shembull midis Albin Kurtit, i cili vendoste vetë në një farë mënyrë, dhe Abdullah Hoxhi, që pavarësisht figurës së kryeministër ka nga pas Isa Mustafa, një xhaketë e vjetër në politikën kosovare që e kanë veshur disa personazhe për të ndërtuar qeverinë dhe për të formuar koalicione. Me një krahasim ose me një përshkrim të dy figurave, kush është më e pranueshme në këtë situatë ku ndodhet sot Kosova, me një liberalizim vizash që ka ende të paralizuar edhe pse bëri demarkacionin, me marrëdhëniet me Serbinë që vijojnë të jenë të vështira, por gjithashtu edhe me sy drejt Bashkimit Evropian? Unë do jap një mendim personal. Për mua, presidenti i Kosovës, Lidhja Demokratike e Kosovës, Partia Demokratike e Kosovës, relativisht edhe aleanca dhe leadershipi i tyre janë forca mjaft të konsumuara që kanë krijuar akumulimin e problematikave që ka Kosova sot, siç është një administratë nepotike e kapur, bllokimi ndërinstitucional, krimi, sepse edhe Kosova nuk i ka mirë punë. Krahinarizmi, krimi i organizuar, korrupsioni i nivelit të lartë, paralizimi i shumë agjensive, mos funksionimi i shtetit ligjor, mos funksionimi i institucioneve të drejtësisë, nivelet e ulta të zhvillimit ekonomik, problemet të mëdha sociale që ka krijuar, sidomos papunësia, emigracioni klandestin në rritje vazhdimisht i Kosovës, problemet e arsimit e çnetësisë, janë një tërësi problematika të akumuluara pikërisht nga ky leadership. Duke ia filluar nga presidenti Thaçi, kryetari i Lidhjes Demokratike Isa Mustafa dhe partitë e tjera që vinë për rreth këtij koalicioni. Ndërkohë që vetvendosja me zotin Kurti hyri si një forcë e re, me vullnetin dhe dëshirën dhe aspiratën e mirë për të bërë një transformim radikal në Kosovë, për ta vendosur shtetin e Kosovës mbi shina të shtetit ligjor, për të ndërtuar një administratë moderne, funksionale, për të ndërmarrë reforma të cilat do të shërbejnë zhvillimit ekonomik e social të vendit, por edhe për të vendosur mbi shina më kushtetuese principale dialogun me Serbinë. Këto ishin parimet të cilat ajo i shpalosi dhe pikërisht Albin Kurti dhe qeveria e tij pati dy shina në të cilat tentoi të mbështetej të parimet e kushtetutës së Kosovës, në pacënueshmërinë e tyre dhe në premtimet e dhëna elektoratit të Kosovës. Mbi këtë bazë ajo përpoq të realizonte qeverisjen në aq pak ditë sa ekzistoi. Profesor, 2 minutat e fundit do t'i shpenzojmë së bashku për një pyetje se si do të ndikojë ndryshimi i qeverisë në Kosovë në marrëdhëniet midis Prishtinës zyrtare dhe Tiranës zyrtare. Kemi parë që shpeshherë me zotin Haradinaj, zoti Rama ka nisur një padi, edhe me Albin Kurtin ka patur, sidomos gjatë ditëve të fundit edhe me shembin e teatrit kombëtar, janë tensionuar së tepërmi marrëdhënie, ndërsa Isa Mustafa duket më i tërhequr në gjithë këtë situatë, në gjithë këto marrëdhënie midis dy vendeve. Për ju do të ketë një ndryshim për mirë apo për keq me ardhen e një koalicioni të ri qeverisës? Nuk shoh ndonjë ndryshim të dukshëm, sepse janë dy elementë që më shpihen në këtë konkluzion. Së parit që Partia Socialiste që përbën mazhorancën e qeverisë në Shqipëri nuk ka patur asnjëherë një bashkëpunim të mirë, të qëndrueshëm e funksional me Lidhjen Demokratike të Kosovës. E ka parë si alternativë, si forcë të kundërt në historinë e marrëdhënieve politike në këtë periudhë 20 vjeçare. Ndërkohë që marrëdhëniet në mënyrë të veçantë ndërqeveritare, ndërshtetërore janë përkeqësuar për çështjen e dialogut midis Kosovës dhe Serbisë, ka qenë pikërisht vënia në tryezë e cenimit territorial të Kosovës, e cila ka përkeqësuar shumë marrëdhëniet ndërqeveritare, sepse qeveria shqiptare në mënyrë të veçantë, kryeministri Rama dhe Hashim Thaçi kanë bërë një politikë relativisht personale, informale, kanë njekur rrugën e diplomacisë konspirative, diplomacisë së vjetër, pa komunikime publike, pa transparencë, pa një frymëgjith përfshirëse të faktorëve politik vendimarrës, kur është fjala për cënimin territorial që është një nga 3 elementet kryesor të ekzistencës së shtetit, pavarësia, sovraniteti, tërësia territoriale janë 3 të kolonat e shtetit. Nëse një nga këto kolona cënohet, është shumë vështirë të qëndrojnë në 2 këmbët e tjera, përsa kohë Kosova është edhe shteti i ri ende i pakonsoliduar. Profesor, gjithmonë kënaqësi të ndajmë studion së bashku. Faleminderit shumë për ftesën. Ishim në këtë komunikim të drejtë për drejtë në studio me profesorin akademik të asociuar zotin Lisen Bashkurti.